nuk e di nëse e keni ndjekur ju një rast në Shqipëri, kur u kapën tre turist të cilët po fotografonin në një uzinë armatimesh në Gramsh. Keni parasysh? Po. Kam, nuk mbaj mend mirë kur kjo ka qenë, po kam lexuar. Po, dhe pastaj në media shqiptare, sepse ne jemi një media, një vendi që nuk ka njohur luftën, nuk e dim ç'është lufta, dhe e morëm me shaka dhe menduam që patjetër ata ishin turistë. Tashmë është e qartë, sepse ata kanë folur, sidomos njëri prej tyre djali, dhe i ka qenë, ka pranuar që është ngarkuar nga shërbimet sekrete ruse për të shkuar në atë bazë ushtarake, ku shqiptarve asu shkon mendja dhe madje tallën, thonë, ato janë koti, i ka bërë Enver Hoxha kot. Ndërkohë tani që flasim, me sa duket edhe në Shqipëri, po riaktivizohen bazat e vjetra ushtarake, ku para se të venim ne, vajten njerëzit që dërgoi Putini. Pra, po, të gjithë është mundshme për fat të keq. Po. Pa. Është e mundshme, gjithçka është e mundshme, kështu që me sa duket për fat të keq kjo nuk është as lufta e ftohtë më, po ajo që po vjen është lufta e nxehtë, lufta që vret njeriu, lufta që kërkon njerëz të mobilizohen, lufta që nuk bën shaka. Dhe unë nuk do doja të vazhdojmë të flasim për këtë temë, edhe pse është shumë e rrezikshme dhe shumë e paqartë. Çdo gjë është e paqartë. Por tashmë Shqipëria është rreshtuar me NATO-n, me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me Ukrainën. Kjo gjithashtu është e qartë. Por të duhet prisja për jo për gjuhën tuaj të zemrës, po për gjuhën tuaj të punës, që tani është edhe shtëpia juaj e dytë. Është edhe u i dytë shqipja, apo jo? Po, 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 me të vërtetë. Se gjuha është edhe. Po. Lumë kush ka dy. Në momentin që atë dhe u i parë është në e rezikon jetën, e eshë nga puna, si që ndodhi juve, sepse ju ju shkarkuan nga katedra e albanologjisë në Shën Petërburg, që farë ndodhi juve, basi i këtë? Po, në vitin e parë, pas i kisë unë kam vazhduar të punoj atje dhe të vitin e shkolloh 22-23, po kam vazhduar të punoj atje via Zoom, sepse në këta nga kjo pikpamja kohë e Covidit ka u ka dhenë të gjithëve një eksperiencë e re me mësimin distancionet e tjere e tjere dhe kjo ishte një gjë normale, unë kam mësur via Zoom edhe 2 vjetë më parë në Rusi në kohën e Covidit. Dhe po, katedrës e fakulteti nuk ishte kundër mësimit time, po pastaj situata u ndryshua dhe me kanë thënë se tani kjo është e pamundshme. Dhe unë nuk jam ishe shkarkuar në mënyrë të literarisht, po ata nuk kanë vazhduar kontratin. Unë vazhdoj po punoj akoma në institutin tim shkencor, jam në leje pa pages, dy vjetë, po duke mendoj se ndoshta edhe kjo do të ndërprehet. Do të ndërpritet dhe, ja. Ju ndërkohë vazhdoni punoni për albanologjin, ju jeni albanolog. Kushtë, cili është profesioni juaj në... Jam albanolog, jam specialist për gjuhën Shqipe dhe të jetën mërëshë me gjuhën Shqipe, jo vetëm me gjuhën Shqipe, unë mërëshë pak me gjuhën e Romëve, pak me gjuhën e Romëve, e Gabrieleve. A, e Romëve. Romëve, po. Dhe vazhdoj pak edhe tani të me këte gjuhë edhe pak me gjuhët të tjere balkanike, po lende ime shkencore kërësore është gjuha Shqipe, bashkëpunoj shumë edhe tani me kolegët time të Peterburgut, sidomos me Marija Marozova. Ajo punon ende në katedrë në Shën Petërburgut? Ajo punon në katedrë dhe është tani kryetare e degës së gjuhës Shqipe, sepse me parë. Unë kam qenë kryetare i këte degën nga viti 2001 me sa 20 vjetë.
20 vjet ju keni drejtuar katedrën e gjuhës shqipe në Shënkëdërburg. Katedër e vërtet, po një degë, kjo është plan katedrës së gjuhësisë së përgjithshme. Dhe tani nuk ka ndonjë ndërprerje në traditën, sepse Maria Marozova, kjo është nxënëse dhe kolega ime e ngushtë, po vazhdon të qoje këte degë. A ka nxënës atje? A ka student rus? Ka student rus. Ne kemi prenim në këte degë një herë në dy vit, në dy vjet, dhe tani kemi një 10 studente. 10 student? 10 ose 9, nuk më bëjmend ne. Ata përse mësojnë Shqipën? Cile është arsye? Janë... Po, ndonjë interes për gjuhën kje është mund të themi të drejtën të pa është ak e pa njohër në Rusi. Kanë shkaket të ndryshme. Shumica e studentëve nuk, sigurisht, nuk ka interes të veçantë tamam për gjuhën Shqipës, sepse ata, kur ata hynë në degën, ata din pak për Shqipërinë. Edhe unë kam, kur kam qenë student, kam hyrë në degën e gjuhës Shqipë, pasuaj se rëstesisht. Si hytë ju? Si hytë ju në degën e gjuhës Shqipë? Që? Si hytë në degën e gjuhës Shqipë ju? Po, ishte një histori e vjetër, unë deshe të vijë në degën e gjuhës ruse, po konkursi atje ishte shumë e lartë dhe kam gjithashtu njësa pëngesa biografike në kohën e bashkimit sovjetik, sepse kam qenë gjusëm qifut e ve, dhe kjo ishte në kohën e përshnevet pëngesa. Ishte problem për hebrejt në vitin që ju ishte, në qëfar viti ju u futët? Në vitin 74. Në 74? Kjo ishte kohë e Brezhnevit dhe ishte kohë e antisemitizmit shtetëror, jo shumë të rept, hebrejt kishën mundësi të hynë në institutet, por jo në të gjithë. Dhe kishte probleme dhe pas taj më e për sepse kam ven, me të vërtet, këte provime në menu jo të krek, me kanë propozuar të hyje në degën jo akë prestijë se dega e gjuhës ruse, në degën e gjuhës shqipa. Por me mu përqyresh kjen nga firimi në këte gjuhë, atëhere në këte dek kërëson të Agnja Vasilna Disnitska, një themeluës e albanologjin shkëndësore në vendin tonë, në Rusi, dhe atje me të vërtet ishte shumë interesant të studiohej në këte dek. Kështu që jo, vetëm hytë të kjo dega, edhe pse rastësisht, po pastaj e deshët, po pastaj dhe e drejtuat këtë dek. Po, jo me një herë, po jo, kuptohet, pas 20 e ca vjetë është pas më barimit, unë me të vërtet u bërë kryetari kësaj degët e shumë të voglë. Tani, kjo dega shumë e voglë, të cila u bëat dhe u jua i dytë, ju e dini që, nuk e di a e dini, do me thënë që në Shqipëri ka një debat shumë të madhë për këtë degën që ju e quani të voglë. Në Shqipëri ne flasim shumë, gjithkohës për lashtësinë e Shqipes dhe gjuhëtarët shqiptarë, i sulmojnë si jo profesional, si njerës të komunizmit, njerës të pashvilluar, që nuk din asgjë të cilën e din njerëzit e rrjeteve sociale. E dini këtë fakt që ka shumë? Po, e di, unë lexoj këtë polemik, kje merë shumë kohë dhe është bile një gjë e pikërurë se njerëzit serioze duhet të jo të merën me punimet shkënësore të veta, por të diskutojnë për këte qeshtje, kje nuk është qeshtje shkënësore e mirëfirët, sepse ne dim se të gjithë gjuhët janë të njëjtës lështësis dhe këtu në këte emisionën kam parë për këte ka folër
profesoresha Anila Omari, njen nga studiuesit me të njohër të historisë e gjuhës Shqipe. Lështësia e gjuhës Shqipe, e lështësia e gjuhës, ne mund të flasin për lështësin e gjuhës së shkruar, me të vërtet janë gjuhët e shkruar të vjetër, si për shembër grekishtja, ose gjuhët kje kanë traditën e shkrimit, për shembër vetëm nga shekër 20, dhe nga kjo pikpamja, mune nga kjo pikpamja, Shqipje nuk është një gjuhë shumë e lashtë, si gjuhë e shkruar, sepse tradita e së shkruarit Shqip, firoi, më të vërtet nga mishare i Buzukut, nga mesi e shekërët 16, është interesant se munat e kohë shumë gjuhët e Europës kanë firimet e traditëve shkrimore të vetë, në për shembu lutenishtje, letanishtje, romanishtje të tjere, kjo nuk është një gjë, kjo gjë restit, sepse kjo ka qenë kohë e dërshimeve kulturore në Evropë, kohë e reformës fetare, dhe që është shumë rëndësishme kundër reformës e të tjera. Nga kjo pikpamje në mund të flasim për gjuhët, për traditët shkrimore e vjetër ose traditët materie, por gjuha si e tiv nuk mund të jetë me e lasht ose me e re. Do më thënë, nuk është krahasimi në gjuhë si në një banak të një bulmetore, më shumë djath, më pak djath. Gjuha më e lasht, gjuha më pak e lasht. Jo, kjo është një gjuhë që nuk përdoret për gjuhën, thoni. Po, as një gjuhëtar serios nuk ben definicionet e tyre, po. Gjuhëtarët serios nuk bëjnë definicionet e tyre. Edhe në këte artikur në revistë Shkencë, po gjithashtu s'ka, nuk thuhet për lështësit e gjuhës Shqipa fare, sepse kjo është një artikur shkencor, ne mund të kritikojnë këtë artikur me argumentet shkencore për gjitha konkluzione konkrete, por është artikur që bazohet në premisët, në përrimit shkencore, dhe atje nuk thuhet se gjuhë Shqipa është gjuhë e lashtë, atje thuhet për kohën e divergencës se gjuhëve në Europiane dhe cilë dega e kësaj familje firoj zhvërimin e saj veçant me herët ose me vonë, por kjo nuk është qeshtja e lështësisë gjuhës.